Qindra banesa dhe mira hektar tok rezultojnë të përmbytura në Shkodër. Gazetari ynë Bepin Kolvataj prej dy ditësh ka ndjekur situatën e krijuar dhe e kemi në lidhje të drejtë për drejtë. Bepin, të përshëndes, si është gjendja sot në Shkodër dhe në zonat përreth? Pesa përshëndetje, në fakt po vjen duke u përkeqësuar situata, të dhënat më të fundit, vetëm për para pak minuta shtab detuara nga shtabi emergjencave civile, flasim për një rritje si përfaqës të ndodhur në ujë, janë mbi 2450 hektarë të përmbytura, ndërsa po rritet edhe numri i familjeve që kërkojnë evakuim. Janë 36 familje aktualisht evakuara, të cilat janë vendosur kryesisht në qendrën Price, që janë konviktet e vendosura nga bashkia Shkodrës në dispozicion, por një pjesë e tyre po akomodohen edhe tek familjarë dhe të afërm të tjerë. Ajo që vlen për të theksuar është fakti që siç duket ndikim të drejtë për drejtë në këtë rritje sipërfaqes dhe përkesim të situatës, po japin shkarkimet e hidrocentraleve. Zyrtarisht Korporata Elektroenergjetike Shqiptare ka pranuar që shkarkimet janë 1000 metër kub në sekond dhe kjo impakton drejt për drejt në zonën në Shkodrës. Është fshati Obot dhe kryesisht njësia administrative anës së Malit më e prekura, po ashtu Guri i Zi dhe Dajçi janë si dhe Bërdisa janë njësi të cilat rezultojnë më problematiket. Ndollën në terren përveç shtabit emergjencave civile dhe punojësve të bashkisë së Shkodrës, edhe forcat e ushtrisë, trupat speciale të ardhura nga kryeqyteti gjatë mbrëmjes së shkuar janë vendosur në këto zona ku në Obot për shkak se është bllokuar qarkullimi rrugor dhe ndërhyet vetëm me mjetet e ushtrisë, janë vendosur dy automjete të tonazhit të lartë që kryejnë transportin e banorëve, por edhe për sigurimin e ushqimit dhe nevojave të tjera që ka komuniteti i kësaj zone. Gjithashtu po ndërhyet në fshatin Kuq të Gurit të Zi, atje ku edhe situata është problematike që prej mbrëmjes së shkuar për shkak se shumë shtëpi janë të rrethuara nga uji, sipërfaqet e tëra tokë ndodhen të përmbytura dhe situata sa vjen në fakt dhe vështirësohet. Do të thënë që ditën e sotme ka dhe një ulje të temperaturave, që ka natyrisht, si që duket, kjo do të vështirësoj edhe më shumë situatën, duke patur parasysh që parashikimet flasin për vijim të rreshjeve, që natyrisht ka ndikim të drejt për drejt në përkesimin e gjendjes në këto territoret përmbytura. Ka nevoja për shtim të trupave që operojnë në terren, kryebashkiaku i Shkodrës, Bars Pahia, gjatë inspektimeve të bëra ditën e sotme, ka bërë edhe një thirrje që qeveria shqiptare të shpallë gjendjen e emergjencës për këto zonat përmbytura të bashkisë së Shkodrës, sepse në këtë mënyrë ka një mobilizim ndryshe, ka dhe ndërhyrje më të mëdha më pas në terren që natyrisht diktohen për shkak të kësaj situate që po kalon territori. Aktualisht ne flasim në prefekturën e Shkodrës, është një mbledhje që po zhvillohet nga emergjencat civile, i pranishëm është ministri Niko Peleshi dhe ministri Alisa Spiropali së bashku me të gjithë aktorët lokal që po e monitorojnë situatën në terren dhe natyrisht pritet në përfundim të kësaj mbledhje të mësohet edhe se cilat janë përfundimet, pra konkluzionet që kanë dalë, por dhe vendimet që mund të merren më pas në varësitë kësaj mbledhje nga Këshilli i Ministrave. Aktualisht ne flasim në territorin e bashkisë së Shkodrës nga informacionet që un kam bërritur edhe ish kryeministri Sali Berisha dhe ky i fundi do të kryej disa inspektime në territore më pas me gjasa dhe mund të ketë prononcime për mediat. Është një situatë e vështirë, natyrisht janë fenomene që po përsëriten vit pas viti dhe për këto familje gjendja është te e të rënd, duke patur parasysh dëmet ekonomike që shkaktohen. Flasim për dëmtime të banesave, për shkatrim të kulturave bujqësore, për dëmtim të blegtorisë, të gjitha këto me ndikim të drejtë për drejtë, qoftë për ekonominë e këtyre familjeve, por edhe për ekonominë në tërësi të territorit të bashkisë së Shkodrës. Edhe një detaj që dua ta theksoj Besa dhe që mbetet shqetësues është fakti që Shkodra për herë të parë nga përmbytjet e kësaj dekade të fundit është e izoluar me pjesën tjetër të vendit, është bllokuar prej më shumë se 24 orësh ura e Baçallëkut, pas shëmbjes së urës së vjetër, rrezikon edhe ura në të cilën është përdorur kalimi gjatë gjithë këtyre viteve. Nuk ka ende një vlerësim nga ana autoritetit rrugor shqiptar, nuk janë sjell ekspertët për dalë një konkluzion përfundimtar nëse mund të përdoret apo jo kjo urë. Ajo çfarë vlen për të theksuar është që për çmangun një tragjedi është marrë vendimi për të bllokuar dhe nuk ka një komunikim të Shkodrës me pjesën tjetër të territorit, çka natyrisht është më e rëndë për zonën në Shkodrës, duke patur parasysh i gjithë komunikimi kryet nga vau ideja se më pas drejt rrugës së vjetër të Mjedës, çka për zonën në Shkodrës është problem sepse te zgjatet koha për të hyrë dhe për dalë drejt qytetit të Shkodrës dhe kur flitet për emergjenca shëndetësore apo për nevojat të tjera që diktohen në këtë situatë përmbytjeve, kuptohet që është e rëndë dhe duhet një ndërhyrje më shpejt dhe shpresohet pak të ditën e sot me të merret një vendim nga ARSH, por dhe nga Ministria Linjes për të patur një raport përfundimtar dhe për të ndërhyrë në këtë ure, cila është arteria kryesore që e lidhë Shkodrën me Tiranën dhe pjesën tjetër të vendit. Ndërkohë besoj ne kemi mundësi të ndjekim edhe prononcimin e kryebashkiakut Spahia dhënë nga zona e Obotit e njësinë administrative të anës së Malit, i cili i bën një pasqyrë
situatës, por bën edhe thirrje që qeveria shqiptare ta shpallë këtë gjendje të emergjencës. Faleminderit Bepin. Faleminderit ju. Mënyra më e mirë për përballjen e situatave të tilla do të duhet të ishte shpallja e gjendjes së emergjencës dhe prezenca e autoriteteve të shtetit, prezenca e institucioneve të shtetit do duhet të ishte që në momentin e parë. Është vërtet që ka pas një situatë të pa precedent dhe kjo e kam thënë vazhdimisht na bën të mendojmë edhe për shkakun e vërtet të kësaj situate, e cila, si mas gjitha informacioneve, është rezultat i hapjes në mënyrë shumë të shpejt të portave të hidrocentraleve, në mënyrë të papritur. Dëshiroj të theksoj faktin që ka qenë domosdoshme lajmërimi në kohë nga autoritetet që menaxhojnë kaskatën e Drinit, të paktën të bashkisë Shkodër, në mënyrë që të kishim pas mundësi të lajmëronim banorët, të ishin përgatit banorët, por edhe ne të kishim marrë masat e duhura për të ardhur në ndihmë me gjitha kapacitetet tona. Korporata elektroenergjetike ndërkohë ka bërë me dije situatën dhe nivelin e ujrave si edhe prurjet në kaskadën e lumit Drin. Sipas të dhënave, deri në orën 10, prurjet natyrore totale në kaskad kanë qënë 2895 m3 për sekund. Shkarkimet 1000 m3 për sekund nga shkarkimi i portës në Hec, në vaun e Dejës. Ndërkohë, nivelli i heceve ka qenë gjithashtu në nivele gati maksimale, prodhimi energjisë në kaskad përmbush totalisht kërkesën e OSHE-s për furnizim me energji elektrike për konsum vendas.